satirizere, sot 80 vjeçe e braktisur në kërkim të kontakteve të së bijës. Ishte vetëm 16 vjeçe kur ju deshtë të përballej me jetën, pasi atë kohë jetonte me babain dhe njërkën, pas vdekjes së nënës, e cila e kishte lënë vetëm 1 vjeçe. Dashurinë e nënës nuk do të mund ta zvendësoj dot askush tjetër, e për këtë nisën debata dhe konfliktet mes vajzës dhe njërkës. Satiria aso kohë vetëm 16 vjeçe, rrëfen se babai i saj ishte një tregtar i suksesshëm dhe me reputacion, por fatkeqësisht ishte nën presione të vazhdueshme nga njërka e cila e kërcënonte se në rast se nuk e largonte nga shtëpia Satirin, do të tregonte që Alush Zere, pra babai i Satiris, për shkak të biznesit të kafes që kishte, fshehte të ardhura të mëdha dhe shumë monedha floriri, gjë e cila ishte e ndaluar atë kohë, edhe për shkak të kësaj arsye, Alushi rrezikonte burgun, ndoshta për shkak të sistemit, reputacionit apo edhe burgut. Alushi zgjodhi të largonte vajzën nga shtëpia, edhe pse ajo ishte akoma një minorene. Satiria e gjetur vetëm në mes të katër rrugëve, një familje fqinje ndihmon duke angazhuar atë në gjykat, fillimisht për të mësuar e më pas për ta punësuar. Kohën në të cilën kjo familje e prezanton edhe me një djalosh që më pas do të bëjë edhe bashkëshorti i saj, duke sjellë në jetë më pas edhe vajzën e parë. Si një vajzë re dhe energjike, Satiria jepte maksimumin në vendin e punës, duke filluar kështu të punonte në stacionin meteorologjik, por kjo lumturi nuk të të zgjaste shumë, pasi bashkëshorti i saj i pranishëm në atë vend punë kreu disa veprime të pahishme, të cilat lampasoja në pozicionin e vendit të punës të Satires, duke detyruar këtë të fundit të merrte një vendim, ose të largohej nga puna, ose të ndahej nga bashkëshorti. Por çfarë mund të zgjidhte një nën me një fëmijë për të rritur atë kohë? Kështu, me shumë pikë pyetësh, Satiria vendosi të ndahej nga bashkëshorti. Por kohë më pas, ajo njihet me dikë tjetër, martesë e cila zgjati deri në moshën 52 vjeçare, nga e cila erdhën në jetë dy djem dhe një vajzë. Por as kjo nuk ishte shkruar të zgjaste përgjithmonë, pasi shkuan sërish në divorc. Kur vitet kaluan, Satires u dha mundësia për t'u larguar drejt shtetit fqinj, referuar nga sistemi si një ndër personat me aftësi të shkëlqyera pune. Ishte viti 1993, kur u nis drejt shtetit fqinj dhe qëndroi vetëm 5 vite për të marrë dokumentat, por pasi u kthye u përballë një të vërtetë të hidhur, pasi shtëpia e saj në lagje 10 Korriku në Vlorë ishte shitur nga ish bashkëshorti rreth vitit 1993, kohë në të cilën Satira rezultonte të ishte në Itali. Por fatmirësisht, pasi bën një gjyq për shtëpinë e saj, ajo e rifitoi atë sërish. Kohë më pas, kur Satira kontrollon se çfarë ka ndodhur me trashëgiminë e prindërve, ajo vërejnë se vëllezërit nuk e kanë llogaritur të motrën, por madje kanë cilësuar si të vdekur. Që nga ajo kohë nisën debate për pronat, pasi sot Satira kërkon të drejtën e saj për trashëgiminë, fakt ky që ka bërë të mos ketë një marrëdhënie normale me vëllezërit e saj prej afro 60 vitesh, kohë e cila ka kaluar mes shumë kërcënimesh me jetë. Sot Satira jeton e vetme në shtëpinë e saj në Vlorë, pasi katër fëmijët e saj jetojnë në Itali, por prej kohësh ka humbur kontaktet me vajzën e saj. Prandaj ajo i drejtohet emisionit Pa Gjurmë, me shpresën se pa qenë ende shumë vonë, ajo do të ketë sërish atë që një nënë i takon.